kish vërtete. Ja, kemi sërish në salonin tim i cili është mbushur plot e përplot me të tjerë të ftuar. Do të flasim për një studim të Oxfordit që na ka paralajmëruar se ndërkohë që teknologjia përparon, është e pashmangshme që shumë sektorë të fuqisë punëtore do të përballen me papunësi masive, kryesisht në punë që përfshin punën manuale. Rriten gjithnjë e më shumë sektorët të cilët punën atyre e bëjnë online, duke filluar këtu që nga dyqanet e konsumit të përditshëm dhe deri tek gjërat që asmendja nuk na i merr dot. Në shumë sektor puna online po zëvendëson punën fizike. Po sa vlerë ka kjo sot? A kryhet në të njëjtën përsosmëri sa që është dhe puna fizike? Do ndjejmë parë një material dhe minjëherë do të rikthehemi në studio me të ftuarit tanë. Punësimi online. Të gjithë ne në një moment të caktuar të jetës tonë jemi përballur me nevojën për të kërkuar në një vend pune. Kjo mund të jetë një detyrë e lodhshme për të gjithë, sepse nuk e dimë se të përfitojmë nga të gjitha opsionet për të gjetur punë. Teknologjitë e reja dhe veçanërisht interneti na jep mundësinë që të kemi një mundësi më të madhe për të bërë sa më të dukshëm si profesionist në sektor të veçantë. Interneti tani e ka rolin kryesor për sa i përket menaxhimit të proceseve të përzgjedhjes, si një pune fillestare ose një pune të re. Mënyra më e mirë për të kërkuar një punë të re është informacionet tona të dërgohen njerëzve të lidhur me kompanitë që na interesojnë. Për fat të keq, ne duhet të kushtojmë shumë kohë krijimit të CV-s në kompani të ndryshme ose për të gjetur ofertet e punës që na interesojnë më shumë. Një nga strategjitë më të përdorura nga ne në dekadat e fundit është kërkimi i punës në internet. Fal internetit, ne mund të zbulojmë më shpejt se cilat janë vendet e lira të punës që ofrohen dhe cilat janë kërkesat e nevojshme për këto pozicione. Përveç kësaj, ne mund të kërkojmë edhe punësim larg vend banimit ton dhe të dërgojmë një numër të madh aplikimesh në një periudhë të shkurtër kohore. Duke qartë se konkurenca gjithashtu e lartë, por shumë prej nesh e kanë gjetur punën përmes internetit, kështu që funksionon. Jemi rikthyer në studio më njëherë pas këtij materiali dhe kam kënaqësinë t'ju prezantoj me të ftuarit në panelin e sotëm. Jam në studio me Tomi Kallanxhi. Faleminderit Tomi, mirë se rierdhën në një gotë roze. Mirë se të rigjeta. Është kënaqësi gjithmonë. Loreta Koleci, faleminderit, mirë se erdhe dashur. Ju për ftesën. Është e gjitha kënaqësia ime. Desdemona Çelo, faleminderit, mirë se erdhët në një gotë roze. Kënaqësi. Eliona Kosta, faleminderit, mirë se erdhët. Besoj që se endoqët atë që sapo transmetuam. Dhe ndërkohë pyetja ime është të dhënat e fundit, puna online po zëvendësohet me atë fiziken. Sa dakord jeni? Kush do ta marr fjalën? Po e nisun. Mendoj që puna online ka disa të mira, po nga ana tjetër sjell edhe disa problematika. Disa të mira mund të jetë një farë komoditeti që mund të ketë punëtori nga shtëpia, ja ofron vetes ca kushte që mbase në zyrë nuk mund t'i ketë. Po problematikat kryesore që mendoj unë që janë, e para nuk krijohet dot një solidaritet edhe një farë komunikimi bashkë me kolegët e tjerë që mund të ketë në një ambient punësh. Unë mendoj një gjë shumë të rëndësishme. Puna na sjell që ne të kemi dhe kontakte me të tjerë, na bën të socializohemi, edhe të krijojmë edhe një connection më të madh edhe më të tjerët, edhe marrim edhe eksperjenca dhe shkëmbejmë mendime. Një problem tjetër që mendoj prapë që mund sjelli puna online është mos pasja një ambientit përshtatshëm në shtëpi për ta kryer punën dhe për të qenë 100% eficient gjatë kohës kur je në orar të punës, po mund të ketë edhe zgjatje mbase ndonjëherë të orarit të punës. Çfarë gjitha këto? Ja të kaloj njëherë te zonjat, pastaj më njëherë do të ta jap fjalën. Si e mendoni? Unë mendoj që si çdo gjë tjetër ka avantazhet dhe disavantazhet e veta. Dua ta filloj pak me avantazhet, ku përmendim fleksibilitetin. Individët kanë më shumë kontroll për jetën e tyre. Pra në aspektin psikologjik ata ndjehen sikur mund të menaxhojnë më mirë një rutinë dhe nuk kanë një rutinë të ngurtë që është të çohemi në orën 7 për shembull për të shkuar në orën 8 në punë ose për një orar tjetër, po flasim për një orar zyrtar. Dhe gjithashtu u jep edhe mundësinë që të reduktojnë stresin që përjetojnë njerëzit nga trafiku i ditës
së përditshme. Dhe lodhjen që ata mund të hasin pikërisht nga trafiku që ata përjetojnë dhe shkojnë me një zemërim ose me një mbledh ose me një tension gjatë orarit të punës. Ndërkohë gjithashtu ata kanë mundësi që të menaxhojnë rutinën e tyre, pra të përfshijnë edhe aktivitete të tjera, sepse biznesi online ta ofron këtë si mundësi, të jep mundësi që ti të takosh familjarët e tu ose të bësh edhe gjëra të tjera ndërkohë. Të bësh gjëra të tjera, e keni fjalën për një punë të dytë ose të tretë? Nuk e kam fjalën për një punë të dytë, por mund të japësh pak më shumë kohë për veten tënde, pra të kujdesesh më shumë për shëndetin mendor, të bësh një shëtitje, pra të japësh një pushim vetes. Ndonjëherë mund të jemi në një mjedis pune që s'kemi kohë as të kemi pushim dreke ose diçka tjetër. Ndërkohë që mjedisi i biznesit online mund të ta japi këtë mundësi se ti je në ambientin tënd komfort, je në shtëpi dhe mund të marrësh pak kohë për të ushqyer, për të pushuar, për të dëgjuar pak muzikë, pra për të shplodhur, pra për shëndetin tënd mendor. Eliona, jeni dakord? Ju dhe si mentore? Unë jam fuqimisht dakord që orientimi drejt mundësisë që të jepet, jo detyrimisht të gjithë njerëzit do zgjedhin të ndjekje një punësim online, për individet të cilët ka nevoj të kenë këtë fleksibilitet që thave dhe vajza, është një gjë shumë e mirë, sepse jo vetëm vendos orarin, vendos gjithashtu sa do paguesh, vendos këdo kesh kolegë, sepse me që u përmend edhe socializimi është shumë i rëndësishëm, por ne gjendemi në ambjente pune që të tjerët na i kanë sjell kolegët tanë, dhe jo gjithmonë ne bjem dhe akord, ndajmë të njëtat vlera, ndajmë të njëtat objektiva, kështu që kur punon për veten, është një gjë e mirë sepse vendos të gjitha këto kushte që të tjerët për ndryshe do të t'i përcaktonin. Kështu që pa tjetër, ka profesione ose element të punës të cilët unë të zhduken, mund t'i marrë inteligenca artificiale, po nga ana tjetër, kjo sjell më shumë risi për ata individ që kërkojnë të zhvillohen në pjesën e digital marketing. Kështu që vinë të dyja, nuk mund të kemi vetëm njërën ose tjetërën, sa koha evolon dhe fillon zhvillimi të nasjell edhe benefite nga pjesa e digital marketing, ne duhet të përqafojmë ato element të cilët janë pozitiv dhe nasjellin impact pozitiv. Qartë, Tomi, si e mendon? Dhe pastaj le ta bëjmë një bisedë të hapur, le të ndërhyjmë nëse nuk kemi dakord me mendimet e njëri tjetrit. Unë jam dakord, por edhe s'jam dakord. Jam dakord që s'jam dakord. Leti ndajmë. Që do më thënë këtë gjë? Një i ri që është në vitet e para të eksperiencës, e ka mund të gënjej veten që mund të punoj remote, por nuk punon dot remote. Domethënë, nuk është performant, nuk mëson dot teknologji të reja. Është dakord Loreta me këtë. Duke ndëtur me kolegë, ti mëson nga kolegët, edhe pse duket keq sikur kolegët, por kolegët kanë mund të kenë eksperiencë më shumë se sa ai, dhe duke ndëtur me ta tregojnë historitë të jetës, historitë e eksperiencave të më radh, dhe ti mund të fitosh nga eksperjenca ose ti mund të përballesh me një koleg që është ti e programues, ai është fizike të bën më social me njerëzin, ndërkohë puna online sikur ti i mëson më shumë procese, më shumë njohuri, më të shpejta, kupton, ti mund të mësosh online, po do të duhet e para njëherë të punuarit offline të bën ty të jesh më sistematik, të punuarit online. Unë them që në basë 10 vite eksperiencë mund të punohet online, po në qëse nuk i ke këto 10 vite që ti je sistematik, ke kryu një eksperiencë aktuar, je një farë niveli e të më radhë, atëherë ti mund të punohet remote ose nga qëllë të cebi planetit. Deri asë ko, unë them që një eri mund të punohet online, po thjesht do gënjoj veten se nuk është performant. Si ka pastaj puna online, pastaj puna online të gënjoj edhe një gjë tjetër, që ti thua, ore, unë kam 8 orë, unë të 8 orë, s'punoj 8 orë për këtë kompaninë, punoj 3 orë, kupton? Po marrë i punë tjetër, po marrë i punë tjetër, kupton? Qartë, qartë, e bura pire pak më një over, over... Luna, ja, me njerë, po. Workaholic. Po, urdo. Ideja është që ka shumë të rinë sot, që kur vjen punat e përfitimet që kanë, janë student dhe janë shumë më të arrirë, kanë eksperiencë më shumë, kontribuojnë në kompani të cilat janë globale, dhe pavarësisht se s'kan eksperiencën e punës, janë të profesionalizuar në një gjë. Dhe në kohën e digital marketing, funksionon kur ti je shumë i mirë në një gjë. Dhe kjo e... Po ti nuk bëhesh by default shumë i mirë. E kalon çdo kënd që mund të ketë... Si? Ti nuk bëhesh by default shumë i mirë. Po sigurisht që bëhesh duke u edukuar, duke mësuar, duke u angazhuar, mëson nga arritjet, nga dështimet dhe çdo gjë që sjell tregu. Ne nuk mund të marrim një rast dhe mund të themë, shko, ky është rasti dhe të gjithë janë si ky, kupton?
të dyja anat janë. Unë përballem çdo ditë me të rinj. Ajo është me karakterin individual dhe çfarë objektiva është vendos dikush, ose dikush ka vendosur objektiva. Një të ri që gjej që ka gjetur një metodë, një pseudometodë për të bërë dropshipping dhe fituar 3000 euro në muaj, jam rritur që në kohën time, që në vitet 2008-2009, që kishin njerëz që kishin gjetur hacks për Google AdSense, AdWords, çfarë ishte atje. Dhe fitonin e 30000 euro. Ku janë ata sot? Asgjë kundi. Disa kanë në burg, disa etj me radhë. Sepse që thuat janë hacks. Momentin që ti ndërlidhura. Ne nuk mund ta vlerësojmë dikë me hacks, me gjëra me matrapazliqe etj me radhë, ti thua arriti ky suksesi. Yeah. Suksesi nuk është me bëm matrapazliqe dhe me fitu lekët. Suksesi është me kriju një vazhdueshmëri. Je i Zotit, krijosh një kompani më pas është tjetër histori. Secili ka një opinion të vetin për suksesin. Dhe nëse dikush mendon se mund të mësoj më mirë. Unë një 20 vjeçar që krijon Gen Hex dhe fiton 30000 euro në muaj, nuk e quaj sukses. Nuk e mësoj nga kolegët të cilët kërkojnë që okay, edhe në tregun e punës të jenë ata. Unë personalisht nuk e quaj një njerëz të suksesshëm që fiton 30000 euro dhe nuk ditë bëj ka gjetur këtë heksin edhe fiton 30000 euro. Matja jote është do ndërhyjte po të shoh që do ndërhyj. Unë mendoj që duke punuar me të tjerët, një e para ti ke në një far modeli që mund ta ndjekësh nga kolegët e tu, po jo detyrimisht mund të jetë edhe një model i caktuar, ti mund ta krijosh modelin tënd shumë mirë, por gjithmonë unë mendoj që është në bazë bashkëpunimi me të tjerët. Edhe ka shumë rëndësi të komunikojmë në përditshmërinë tonë, sidomos në ambientet e punës, për të kuptuar edhe për të rritur çdo ditë më shumë, domethënë. Se ti si individ ti shkon patjetër në një punë caktuar për të rritur, për të marrë eksperiencë dhe gjitha këto. Dhe je mjaftueshëm i rritur për të zgjedhur se cilat janë vlerat që ti do marrësh nga ajo punë dhe çfarë do ti mos marrësh nga ajo punë. Dhe ne jemi përqindja e kompanive të cilët kanë këtë vlerë korporative dhe e nxisin këtë gjë te punonjësit e tyre. Po nuk e di si mund ta zgjidhin këtë gjë. Në Shqipëri është shumë lart. Shumë lart. Sidomos në kompanitë IT-së dhe kompanitë. Ndërsa po punoj vetëm gjatë gjithë kohës, jo, edhe me Shqipëri, edhe me individualist pastaj. Domethënë problemi është social, mendoj më shumë se social, por këto mund të bëhen edhe duke punuar për veten dhe duke u rritur duke punuar online për veten. Si punë? Sepse se ai nuk ka marrëdhënie drejtë për së drejtë me një person. Çdo person mund të krijojë një biznes dhe të ketë aktivitet dhe të drejtojë një biznes me njerëz të tjerë. Nuk po flasim për freelancers. Freelancers është një individ që ai zgjedh, mund të punojë kudo në botë dhe mund të punojë edhe me ekip, mund të punojë edhe me bashkëpunime dhe përsërit mos jetë vetëm, ashtu sikur se ka edhe shumë raste që punojnë edhe vetëm dhe është okay çdo gjë që zgjedh njeriu sako ndjet okay me atë metodë. Po pra. Por ideja është se cili zgjedh ato gjëra të cilat janë prioritet në jetën e tyre. Jo të qenit me koleg mund të jetë prioritet, po mund të jetë zhvillimi në një fushë caktuar që sjell benefit për të në një drejtim që mund të jetë financiar. Gjeste Mora, teknikisht edhe puna online se the të jep më shumë kohë për të bërë aktivitetet të tjera. Teknikisht edhe puna online merr kohën e saj, edhe do mund edhe pse kjo nuk quhet si kohë, domethënë e kaluar në punë, se the ke më tepër punë, më tepër kohë të lirë kur bën një punë online. Kështu e cek e pak më përpara. Sepse ti nëse dita disiplinosh veten, pra që në kaq orë gjatë ditës unë të shpenzoj me këtë biznesin tim online, atëherë ti ke mundësi dhe të kalosh kohë me veten. Pse më shumë kohë me veten? Sepse unë kuptoj për shembull, unë jam një grua e cila bëj gjatë ditës bëj 3 punë. Të fuzesh dhe punët e shtëpisë bëhen 4 dhe e menaxhoj kohën për gjetur kohë të për të pirë një kafe me shoqjet e mia dhe për të ngrënë një darkë. Se ti ke arritur këtë gjë, vetë disiplinën. Ndërkohë që flasim për njerëz që bëjnë një punë zyrtare ose kanë dy punësim për shkak të ardhurave, të mundësive që u duhet të punojnë relativisht shumë dhe kuptojmë që ata nuk gjejnë kohë për të marrë frymë dhe e raportojnë këtë gjë. Të paktën nga eksperjenca klinike e vëre që thonë që nuk kam kohë sepse kam dhe fëmijë për të rritur ose raportojnë, po, dhe raportojnë që nuk kam pak mundësi. Patjetër që un jam me idenë që edhe biznesi online ka ato disa avantazhet e veta, sepse të cilat janë? Që janë krijimi i biznesi apo të punuarit, se janë të punuarit gjëra të ndryshme, po. Të patur një biznes online ose të punuar dhe remote. Për mua se është deri diku. Biznesi punojnë edhe në të tjerët, kupton? Po, do të themi që të jetë vetëm e jotë, është ideja që ti po punon. Shikoj po okay, kam përshtypjen okay, që Desdemona e ka për shembull, për një dyqan i cili punon online, që nuk ka, domethënë, ndonjë ardhur shumë të lartë, një biznes i vogël. Ajo është gjë momentale, Rozana, kupton? Po, prapo, jo se ka dyqane të cilat nuk i kanë gjë momentale, po punojnë online për vite. Siguroj unë që është momentale, të them unë që është momentale. Biznesi online. Biznesi online Shqipërisht biznes KÇK. Që do të thot kapshat kapës. Që do të thot i marrin kontraband, i shesin prap kontraband dhe ky është një gjë që
Do të vi fundi shumë shpejt. Po ndërkohë që po flasim ne, ky biznes është i lulëzuar në Shqipëri dhe po funksionon. Po nuk ka të ardhme në për këtë kontekst po flasim ne. Jo, shiko. Se pastaj nëse ne do të themi, hajde tani merremi me këto siç u mor, siç ishte Forex në njërin kohë, hajde punojmë Forex, marrim 5 euro në muaj. Na kapën, kem që hipon tjetër, e kupton? Të marrim bizneset online. Unë personalisht kam një dyqan në emër tim, të cilin e punoj tashmë. Po ti ke biznes fizik, jo biznes online. Po, e kam dhe fizik. Ky është kombinimi më i mirë. E kam dhe fizik dhe fizik online. Online ti përdor online për të komunikuar, nuk je online, e kupton? Ja pra ja të qëndrojmë këtu, por nëse unë nesër e kthej në online, e mbyll fizikun. Po kush do punoj? Kush do të bëj ato? Po sigurisht unë do t'i bëj. Po pra nuk je online, e kupton? Online është kur ti ke krijuar një book tëndin digital, ose një manual si krijohen tekstet e muzikës. Atë dhe njerëz të mërshme fare, është të mërshme. Dhe si krijohen tekstet e muzikës në 100 hapa, ti bën një PDF dhe njerëzit ta e blejnë online. Ky është një biznes online. Okej. Okay. Ky biznesi online që thua ti që nuk ka nisur akoma, po është KÇK. Po. Kur do lulzoj? Këtë e ke ti ndoshta, se kam unë. Jo. Ja. A shika, unë e di atë. Çdo tregu e vendos se si do të jetë kërkesa dhe oferta. Po që ky quhet një biznes online. Si janë kërkesat e tregut, po them. Tregu nuk e di se çfarë do. Tregu po i dhe ti me ankër, ha tregu. Pse të rinjt duan më tepër të punojnë online sesa të bëjnë një punë fizike? Kur do të përgjigjet? Si punë në zyrë. Fizike, pra në zyrë, jo me... Po pëse? O fizike quhet ajo, punë fizike. Dhe me do t'i ngriesh në mëgjes, do t'i kushtosh rëndësi vetës, do t'alë... Se punë online është në thënjë dhe si me të futme. Që do të thotë? Që do me thënë? Që ti nuk është të thënë që do rishë 8 orë aty para kompjuterit edhe do t'a bësh të gjënë. Po pra, të jepë po për vete. Kur ti e në zyrë, ti do një orë me shku në zyrë, do një orë me u këthyn ka zyra, e ti e më radhë. Dhe mund të bësh edhe punë tjera njëkohësisht. Si e shikon ti këtë tendencën e të rinjve sot? Shiko, Amazon, që ishte një nga kompanitë më inovative për këtë gjë, që nga 1 janar ka kërkuar që gjithë punonjësit të kthehen në zyrë. Se ka humbur inovacioni, kreativiteti etj. Sepse ti nga shtëpia është ajo që thashë në fillim, po nuk pati kohezion midis ekipit se duan 20-30 veta bashkë, kupton? Po nuk pati ndajnë mendimin, kupton? Imagjino mirë thotë regjizorja thotë punë me pijama, çfarë kreativiteti do ketë? Do të shikoj, edhe për të punuar online ka rregulla. S'mund të dalësh edhe para kompjuterit, edhe po punove nga puna, ti je për çeshur tani, sepse ne e shohim në rrjetet sociale, këta njerëz që punojnë online dhe veshin këthe janë me xhaketë dhe këtu janë me të mbathura. Tani le ta themi, është teknik marketingu dhe ajo. Shikoj. Por që të kesh sukses se dhe kur je online, do negociosh, do duhet të ofrosh diçka në tretë, do negociosh, do duhet të prezentohesh dhe të vizhesh. Puna remote ka dy gjëra. Një, ti je punojësi i përzgjedhur nga çmimi më i lirë në 85% rasteve, se ti je më i lirë se sa kolegët e tu europian perëndimor. Dhe në momentin që do dali njëri nga Vietnami, Bangladeshi, që do të zvëndsoj ty, po dhe në të moment ti punon në remote. Pastaj, sa do jesh i aftë për të punuar remote edhe mbas 10-15 vjetësh, kjo është pyetje shumë e madhe. Se unë e shoh gjithmonë në 10 vite të ardhme. Do duhet të diversifikojmë edhe portofolien. S'mund të jemi të përqendruar vetëm në një gjë. Ky është aksesi jo, që të jetë. Unë ta thash, ti mund të punosh online, po ndoshta mbas disa viteve eksperiencë. Dhe zemona, më ka vlejtur eksperienca me periudha kohë. Të paktën, unë kur kam nisur punën time të parë, 18 vjeç, kam qenë në zyrë edhe kam kuptuar rëndësinë për të qenë një para korrekte me orare, të rregullt, të gjitha këto, edhe rëndësinë që të jep vetë puna edhe komunikimi me të tjerët. E mendoj që ne duhet të kemi një farë eksperiencë të tillë fizikisht që të krijojmë edhe që të jemi më pas, siç e the edhe ti, të suksesshëm edhe të krijojmë atë gjën tonë më vonë. Duhet të lidhim ura komunikimi më para, edhe duhet një e para të jemi ne shumë të rregullt me veten tonë dhe të jemi të përqendruar në gjën që duam të bëjmë, domethënë se kështu mësojmë për vazhdimsi. U vi nga eksperienca. Unë nuk jam që mos të ketë edhe mos vazhdova. Ti ke trajnuar 2000 individ në këtë fushë. Po, vi nga kjo disiplina që jo gjithmonë e ka marrë nga puna. Po pra, unë është edhe në karakter si e rritur, si e shkolluar, si e edukuar në çfarë ti ke qëllim dhe vizion për veten, nuk ta sjell puna mund të mësoj të krijosh një cikël rregullash ditor ose javor ose më gjatë po desha, të cilët ti ndjekësh, por të siguroj që nëse s'është një epror që ty të shikon nëse ti je duke ecur sipas rregullave, ti nuk do t'i bësh. Siç kemi parë koleg të tillë që nuk i kanë bërë. Pra, duhet të fare eksperiencën. Është një gjë që
duhet ta ketë dhe vetë individi. Tani Tomi thotë duhet i fare eksperiencën në fillim, thotë. Duhet, po kjo mund të fitohet. Si të fitohet? Të fitohet duke tentuar në tregun online. Nuk është diçka që dikush, edhe ata që janë sot globalisht më të pasurit në botë, nuk e kanë nisur thjesht duke qenë të punësuar thjesht. Nëse do të kërkuar ecin dhe të nëse do të kishe një shkop magjik, kë do zgjidhje? Të punuarin online, që ta mbaje gjithë jetën apo do ta shuaje komplet si mundsi? Unë do ta mbaje. Do të mbaje fizikun. Jo, po do të bëj çka radikal. Tani një sekondë. Radikal nuk ka, jeta nuk është kaq radikale. Po jo një sekondë tani, për shembull unë jam antike. Unë do Shko, të isha gjithmonë të puna, edhe në puna dorës fare. Edhe në skenarin Rozana, më ekstrem. Ne për shembull kur kena problem për developera, duhen 30 developera muajin tjetër se kemi kapë projekt. Ne 30 developera nuk i gjejmë në Tiranë për një muaj. Jo. Ka shtete të tjera që kanë nga 200 milion banor. Dhe i marrim remote ata, kupton, pa ardhur fare në Tiranë. Shikoj, kjo është fleksibilitet që për biznesin tënd është një gjë shumë pozitive. E njëjta gjë dhe për biznesin tënd. Tani do ju bëj një pyetje tjetër për hidraulikësit ja bëjmë. I marrim online thua? Ja, ja, kemi disa punë. Do bëjmë ja sa lavaman modular edhe. Shikoj tani po bëjmë çdo gjë me touch, me çdo gjë, kështu që mund të jenë me afat gjatë. Psikoterapia po funksionon shumë mirë online, pra ne e dimë që nuk mund të aksesojnë të gjithë në rrethina të Shqipërisë ose jashtë shtetit dhe nuk duan që të kenë një psikoterapi në një vend ku ata jetojnë, por e duan një shqiptar dhe ata aksesojnë online. Pra është një punë e cila mund të bëhet shumë mirë online, pra siç bëhet edhe fizikisht, është e njëjta gjë. Mund të përmend diçka për aspektet negative të punuarit online që kanë të bëjnë shumë me aspektin psikologjik, që lidhen shumë dhe me izolimin social. Pra kemi dhe individ që izolohen. Sa do të ficej kja tani po? Ose me vetmin, ose ndjesinë e përkatësisë. Gen Z-et që janë totalisht izoluar. Dhe gjithashtu ata mund të ndjenë sikur nuk i përkasin një individi ose një grupi të caktuar ose një kompanie dhe mendojnë që kjo mund t'i sjellë një izolim edhe vërtet mund të ndjenë të tillë. Pra mund të izolojnë veten pa e kuptuar. Unë mendoj që ka nevojë për një kufi shumë të qartë midis punës online, nëse ne vendosim të punojmë online dhe jetës personale. Pra është ajo rutina që ne duhet vendosim që në orën 8 ne siç do të shkonim në zyrë, kemi fleksibilitet të çohemi në 8:30 dhe ta nisim në 9. Pra kemi një gjë pozitive, por të mos e neglizhojmë deri në pikën që ta hapim kompjuterin në orën 10 ose të vishim me pijama, pra ne mund të veshim një veshje. Ja, s'kanë kur hapi kompjuterin se aty e ke task menaxherin, ai do ta mbarosh nesër. Do punosh gjithë natën. Për ta kuptuar që jemi na jep ndjesinë e punës, pra kemi një detyrim për të bërë, dhe jo ta marrim shumë rehat që okay, ne nuk na shikon njerëz, po na kontrollon dhe jemi pas ekranit edhe mund të fshihemi pas kësaj, sepse në momentin që ne e bëjmë këtë gjë, ne nuk e humbasim këtë kufirin midis jetës personale dhe jetës së punës. Dhe arrim që ta menaxhojmë, pra të kemi dhe atë kohën për veten, edhe të kemi aktivitetet që do t'i kryejmë pas mbarimit të punës, edhe të bëjmë pak pushim, po dhe ta kryejmë detyrimin. Pra nëse arrihet kjo vetë disiplina e çdo individi, mendoj që edhe puna remote mund të jetë shumë okay, dhe mund të kalojmë shumë kohë duke bërë gjëra të tjera, por edhe atë punën ta bëjmë saktë dhe me efektivitet. Po për njerëzit që janë, do të thonë, në depresion të thellë, ne themi që puna është ilaç kur jeni në një depresion të thellë. Puna fizike. Puna fizike. Po mirë, pse sidomos puna fizike? Pse puna online tani kur vjen në çështje edhe puna online. Shëndeti, unë jam e parimet që siç zhvillohet dikush në një fushë të caktuar të punësimit, duhet të bëjë dhe zhvillim personal. Nuk mund të ecin njëra tjetra, do duhet të ecin paralelisht. Dhe unë, që në fillimet e mia, kam punuar në zhvillim personal, nuk mund të neglizhosh këtë gjë, nëse do që të jesh në treg, nëse do që të kesh atë fuqinë që duhet kesh, për të transmituar, kështu që... Mund të përmund, po, më falë, mund të përmundim edhe një nga problemet tjera, mendoj shkakton edhe probleme shëndetësore. Nëse ti ripor për orë të tëra, para laptopit, ke probleme që nga shikimi, që nga dhimbjet e kokës, mund të jetë punë që duhet, obezitet, dhimbje mesi, dëgjimi pastaj për njerëzit që përdorin kufjet, e gjitha këto. Dhe në këtë mënyrë, nëse ti përballesh edhe me gjitha këto shqetësime fizike, mendoj që është një problem shtesë plus problemin tonë social. Prandaj, ajo që tha edhe psikologja që të alternosh punën me hobi që mund të kesh, me sport, me elementët tjerë që ty të bëjnë të ngresh nivelin tënd të emocioneve në nivelin pozitiv. Kështu që ndaj janë gjëra që ne do duhet ta fitojmë të disiplinën. Mund ta fitojmë, jam dakord, nga një eksperiencë pune që na ka mësuar se çfarë duhet të bëjmë,
mund të përfitojmë edhe nga mentor për zhvillimin personal, dhe fitojmë të disiplinën për të kuptuar cilat janë ato gjëra që ti të bëjnë mirë, jo vetëm në xhep, por edhe në zemër. Kam vetëm një pyetje nëse mund t'ju drejtohem. A mund të ketë, ose e mendon që ka efekte anësore të punuarit fizikisht për një individ? Do doja ti dija se... Të shkoj fizikisht diku? Do të po, të punosh fizikisht? Jo, një... nuk ka, nuk absolutisht. Okay. Unë jam dakord që jo të gjithë do të bëhen si përmarës apo freelancer të punojnë online, se cili, madje unë kam të trajnuar, të cilët kanë punuar për një farë kohë dhe pastaj janë kthyer përsëri në punët e tyre në zyrë. Çfarë zgjedhin më tepër të trajnuarit? Zgjedhin thjesht të kenë fitime më shumë. Domethënë ajo se çfarë nxit është të fituarit më shumë. Dhe ku fitohet më shumë online? Për serioz për të ndërtuar më pas biznesin, absolutisht. Mm-hmm. Dhe ku fitohet më shumë online? Në cila punë? Marketing. Marketing. Sigurisht edhe zhvillimi i programeve. Jo, ka shumë gjëra, ka shumë gjëra nuk janë ndarë me thik. Sigurisht. Mendoj që ti po isha më i miri çdo lloj gjëje. Mund ta bësh, a? Mund të bësh lek, kështu që mos jemi çdo që lidhet me biznesin dhe nevojat që i jo, përcakton po, biznesi është. Një gjë ndoshta që e shtyr më shumë trend për ndërtuar online është edhe fakti që ne po rrisim një gjeneratë Z që e kemi rritur xhafo. Që do të dalin punë që shumica jo, nuk do të dalin punë, që do rrin online thua ti nga shtëpia. Do rrin online, por do të them edhe një statistika, shumica ka një përqindje shumë madhe të këtyre trendëve Gen Z-ve. Që ndoshta që nga gjimnazi ka që nuk dalin edhe nga shtëpia prekosh. Është e tmerrshme. Mua më shqetëson fakti që mund të kem nesër një fëmijë i cili mund të mërdit tani gjithë ditën. Se merrni shumë personale, po kam unë kam kështu ndjesinë të tillë. Sot punë është edhe thjesht edhe një gamer, ëh. Domethënë një lojëra e sport. Mirë, në rregull. Domethënë kampioni i sportit sot paguhet sa Cristiano Ronaldo 20 milion dollar në vit. Kështu që e tmerrshme. Duke lozur gaming, po. Shumë e tmerrshme. Kështu që nuk është imagjino ku luaja unë dikur e vogël Super Mario, që isha kampion atko. Imagjino, po të bëhesh me pagesë ola, sot do ishim miliarder, nuk do ishim duke më prezantuar, po kush e dinë çfarë ishulli do ishim të dyja duke pirë. Ka një margarita. Në shtetin e gabuar. Tani pyetja e fund, duke qenë se jemi në fund, mendoni se të gjithë profesionet do të bëhen online? Jo. Sepse nuk mund të ka disa profesione të caktuara. Ti më pyet a do ekzistojnë më shumë profesione? Kjo është pyetja. Po ja pra kthehet ti si të duash Tomi për shembull. Unë mendoj që për shembull gazetaria për shembull unë kam punuar dhe online gazetari, kam punuar dhe fizikisht. Mendoj që të punuarit në terren fizikisht terren është po të dalin njerëz nga shtëpia, s'ke nevojë dalin në terren. Ndërsa çështja punuarit online mua s'më jep të fare ndjesi, madje nuk më vin të fare të hyja të punoja. Shiko, ka dhe një problem të madh, se ne po flasim për kryeqytetin dhe për qytetet kryesore të Shqipërisë, po të dalësh jashtë vijës së verë të Tiranës, për shembull shumë gra dhe burra e kanë të pa imagjinueshme që mund të punojnë online. Po, doja të përmendja vetëm edhe një kaq të caktuar, po të rinj duke kanë të pa imagjinuar. Po të rinj, po tani 45 vjeç mua po të ma japësh këtë telefonin. Tani ka disa si thuan, opsione të cilat nuk i kuptoj. Po pse duhet i kuptoj? Po kjo nuk është e thënë që ti duhet të kuptosh gjitha. Pse duhet i kuptosh? Pse duhet i kuptosh? Cili është qëllimi? Në momentin që ti përdor patjetër që duhet të kuptosh, ti duhet të njohësh gjitha platformat. Ta përdorim për ty. Pra, ne si të mësuar dhe me delegimin. Po flasë, jashtë vijës së verë të Tiranës, ku një nën, e cila është 45 vjeqe, ndoshta nuk di as të përdor kartën e bankës. Do me thënë. Nëna, kur të duhet të marrë një certifikat të ki Albania. Ta sigurojum që do dita përdori. Edhe një gjithë tjetër që mund të sili puna online. Po flasim gjithmonë jashtë Tiranës, në Tiranë është pak më ndryshe. Jashtë Tiranë, një nga gjërat më emancipuese. Po se më çan ndryshimi ka interneti në Tiranë dhe jashtë Tiranës? Jo, më jo nuk kanë ndryshim. Se po bëni tani sikur ne jemi Kore Jugut dhe Kore e Veriut. Ka ndryshim çastja e njerëzve dhe mundësisë që kanë ata për tu integruar. Interneti njësoj, mund të vi pak më lirshëm te ne. Unë mendoj që është një farë emancipimi që sidomos gratë në zonat e tjera periferike çohen në mëngjes, vishën si zonja, ikin për punë, pini kafe para punës. Është e bukur ajo tani. Është shumë e bukur, domethënë. Edhe është emancipuese nga ana tjetër, sepse gratë kanë dalë jashtë. Ne po flasim për 30 vjet, bëjmë pashkim për 30 vjet, jo për 30. Nuk jemi në ato kohë. Okej. Domethënë kemi ngrën livadin tonë. Unë po flas. Rozana do e thosh 140 vjeç. Të lumt të goja. Po tani që dhe tekstet po bëhen me inteligjencë artificiale, s'më pëlqen fare më kështu. Do e thosh 140 vjeç. Tjetra, sepse ato na përmbush. Kështu që teknologjia mund ta bëjë muzikën, kështu që duhet bërë një sondazh për këtë. Patjetër. Çfarë bën njeriu? Të ndihet mirë mund ta edhe ta konfirmoj. E shënuat. Ne në të ardhmen do bëjmë çfarë do të profesione që të duam. Do ju ftoj një ditë në panel. Çfarë un gjun maksimumi 6 të mesha?
Tani mund bëjmë edhe unë tekstuar si puna jote. Absolutisht po. Jo, ti mund bësh tekstuar se nuk shkruan. Po, si të bëjmë mund të marr punën ty, domethënë kjo është e pa. Po, patjetër që po. Me çfarë? Unë as nuk e mendoj këtë gjë për shembull, nuk mund të krahasohet Esenini e shumë autor të tjerë Shakespeare me inteligjencë artificiale nuk vjen. Do ta mbyllim në fund të regjistrojnë rozë, një këshill që mund t'i japësh gjithë njerëzve që na ndjekin. Unë do doja shumë që secili të kuptoj se ku e gjen veten më mirë. Pra, ndonjëherë mund të mos i jepet mundësia, por nëse kam mundësi ti provojnë të dyja opsionet dhe për të kuptuar ku e gjen ata veten. Kjo është më e mira, ne mund të flasim pafund të themi avantazhet dhe disavantazhet e të punuarit nga shtëpia ose të punuarit fizikisht, sepse edhe ne bazohemi nga eksperjenca jonë. Pra, edhe ne kemi diçka të provuar që themi që po komunikojmë sot. Por secili nga ne duhet ta gjej vetë, dhe duhet të gjej atë që i jep një emocion të brendshëm, pra që i jep kënaqësi. Dhe në atë moment besoj se do bëj gjën e duhur dhe do jetë i lumtur. Qartë. Çfarë shenje në horoskop? Gafora. Gafora, ha? Tomi? Dash? Dash. Dash? Virgjëresha. Virgjëresha. Gjithmonë nuk na ndahet virgjëresha nga mbrapa. Virgjëreshën e kemi dhe gaforën e kemi nga mbrapa. Do të dëgjojmë shenjat e horoskopit, se çfarë thon yjet për këtë javë. Okej, okay, uroj lajme të mira për nesër, nuk e di. Më të mira të. Tomi, beson kështu? Jo. Asu nuk besoj, thjesht. Ne do ta nisim përpara se të vi Denisa Shyle me urimin pa qifat këtë javë në horoskop. Deri sa akoma nuk e ka marrë inteligjenca artificiale këtë punë. Ato nuk e dim. Këtë nuk e dim si i ka bu Denisa. Denisa studion nyet. Kalojmë në sigletën.